Tonin Giga kambi 5 dekada që me aparatin e ti ka fiksuar në Shkodër ngjarje historike apo të veçanta që një njeriu mund t'i takojnë vetëm një herë në jetë. Historia duhet fiksuar. Fotografi Shkodran të tillë po trajton edhe periudhën që po kalojmë nga përhapja e koronavirusit. Kjo ka bërë që ai të mos nguroj të dalë në rrugë për të shkrepur imazhe, edhe pse mbi supe ka afro 80 vite e rreziku i COVID-19 është i lartë. Tash po fiksoj këtë momente që të mesin më rapa për përrazit e ri. Rrugët në këtë orë, në vizit e njerëzve, kam marrë nga tregu, kam marrë edhe orare që është kene në lume kërët për mësë me të qarkullu njerëzit. Tërmeti i vitit 1979, ardhja e demokracisë dhe zhvillimet e forta që kaloi vendi, apo viti i mbrapsht 1997, janë vetëm disa nga ngjarjet që Tonini i kujton. Por ai nuk harron të theksoj se Shkodrën, kështu se kishte parë asnjëherë, pasi tashmë të gjithë jemi përballë një armiku të padukshëm. Shqiptarët tonë jetën kanë kalu me pluma. Pjesa më e madhe ka kanë armiku që ja pa. Imazhet që ai ka fiksuar në këtë ditë të Shkodrës, edhe pse pa njerëz në rrugë, me biznese të mbyllura apo momente nga më të ndryshmet, le t'i shërbejmë brezave dhe historisë, thot fotografi Gega, i cili është i bindur se kjo është një prej ngjarjeve që bota do ta shënojë, si ndër të rrallat që ka përjetuar në këto dekada.